Sa do të provojmë prap ta peshkojmë troftën si zakonisht me imitus. Shyrim sa ta kome qenë trofa aktiv apo jo. Uj është nivel shumë të mirë. Ja, ka për një troft. Pra dhe troft e kar. Nësa duke të dhe është shumë e mirë. Është troft e Kalifornisë që për duke të.